ndonjëherë. Të humb menjen. Pi me humb menjen, o vllai, me rob shtëpi nga halli fillu të pirë. Se s'ka spi. Pi veç me humb, veç me humb menjen pi, për kokë familjes. Pi alkool, pi drog, pi këto, që mos t'jem i vedishëm, atak, mos t'i menoj. Po, do t'ja uqi motrat në pillë, më vdekshin kalamajt, në qofë se nuk ja uqi e rëp në pillë, kam për t'ju varros gjallë, me rëp shtëpi do t'ju fus në dhet gjallë, o pidha motra. Vetëm duroni, sa të mërzitet edhe pak jeta. Duroni, sa të mërzitet edhe pak jeta, edhe do ta shifni, çfarë do t'ju bëj. Duroni. Duroni. Ju do thoni këtë në haj karin. Po unë ku ta gjej thoni kështu ju. Karin do t'ju haj. Karin do t'ju haj. Po do t'ju haj karin mirë. Do t'ju haj me gjithë pole. Dakor? Karin do ju haj. Ç'keni? Do ta shifni. Do ta shifni. Kush është hasmi? I kam unë, i din ata kush janë, e din ata, e din vet ata kush janë, e din, do t'ju shi motra, do t'ju rrjep pidhë ropsha. Ah. Noizi hasmi im, jo bishe, Noizi nuk është hasmi im. Noizi s'më ka bo më gjë për me qenë hasmi im, Noizi. Nuk kam hasëm Noiza. S'më ka bo kur gjë, më Noizi me qenë hasmi im. S'kam pas njëherë hasëm Noizin. Kush pra nuk i them. Nuk i them unë hasmit e mi, nuk i tregoj. Te karja mund t'i tregoj hasmit e mi, i di vetëm unë. Vetëm unë edhe i rob tjetër i di që kam unë. Vetëm njonit ja kam tregu hasmit e mi. Klevjo, jo, bish nuk është hasmi im Klevjo, Klevjo është dashamirësi im. Klevjen unë e kam vlla. Pavarësisht se jemi. A kupton? Kena pas ato problemet tona, po e kena sqaru muhabetet. A kupton? Edhe kemi lënë muhabetin aty. Ah, ah, sa jam lodhë që unë, ah, sa jam lodhë më rëpshi, ah, se di rëp. Ja, qifsha rëp me leke, me fame, me pjedhin e rëpve, me krejta, se di e shoku, pu, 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 pu. Pu, sa jam mërzit, o la. Më shpif jeta, daku, më vdek familja, nuk e du më jetën. Ai shumë jam i mërzitëm. Ah. Cash money në tërë, po jema qa kam unë me cash money në tërë, cash money. E kena byra zere, bur, po është tregu djali keq. Se del aty të fol në për njerëz, kot, muhabete pa lidhje. Do gjujnë Kosovën, se kush do më gjujë, kush do më gjujë mërë cash money mu? Do të gjuhet Kozaku, tu i thënë babales, tu i thënë profesorit, tu i thënë Fabios, tu i thënë mafjes, tu i thënë atij tjetrit. Ke mush gjithë TikTokun me llafe, shoku. S'të kam përmen në herë, as të kam thënë në herë në i gjo, shok, po, apo më len hallet mia? Apo më len hallet mia, shoku? Apo më len hallet mia se kam 500 halle, jam deri këtu? Apo më le se po më gjunë i tjetër pastaj dhe po ja faturoj atyne? Apo më le, shok, se kam 500 probleme? Apo më le rehat, shoku, se nuk di ku të fus kokën nga hallet që kam? Mos rritu hap pallavra në për rrugë do gjujnë Kozaku, se më vdek motra i bi me fut në bela me njerëz tjerë. Më le rehat, o shoku. Më le rehat, mos rritu fol rëpve, po gjuhet ky, po gjuhet ai do të gjujnë kët. Nuk më gju mu kush, çai që ka me më gjujt mu, për kokë të motrës ka me firmos funin e vet. Më vdek motra, mu më ka ardh funi. A kuptoj, e di shumë mirë që po më vje funi. Apo më le rehat, o shoku? Apo më le rehat? Apo do të flas ndryshe? Apo më len hallet mia se të kam konsideru shok, të kam konsideru mik. Apo më le rehat, o vlla? Apo më le rehat? Në hallet e mia mos më ngacmo me më thënë se kam 500 probleme, kam 500 halle, mos rritu i thënë militit do gjuhet Kozaku. Apo më le rehat, o bish, se po më gjunë i tjetër dhe po më fut në bela me njerëz tjerë. Apo më le rehat, o bish? Më le rahat, se kena hangër, kena nejt bashk, shumë kohë. Më le rahat. Më le rahat, se s'të kam kacmu në herë, s'të kam ofendu në herë, s'të kam bërë në herë në i gjë. Më le rahat, rri shi venin aty, se të ketë për me gjujt ka njerëz tjerë për me gjujt ai që e kanë sha para mrapa dhe tani jeni shok. A ka shumë njerëz tjerë. Po më le rahat, më unë hallet mia, se s'kam punë me ju fare, as du të kem në herë punë me ju. Po mos rri tu thënë pallavra, do gjuhet ky, do gjuhet ai, se mu nuk ka pjell nane që më gjun. A në gjën. Nuk më gju kush, edhe në i gjujt me lek që do vi me më gjujt, në një që do marri 5.000 euro me më gjujt mu ose 10.000 euro, për kokën e çunit nëse nuk ja kapi plakën, qofsha mo pidh ropshi shqiptar. A në gjën. Më le rahat në hallet mia, se kam 500 halle, kam 500 hasma, nuk di ku të fusi kokën nga hasmërit që kam. Vjen ti, më thu mu do të gjujnë ty. Më le rahat, më le rahat në hallet mia, se s'të kam ngacmu në herë, s'të kam përmen në herë. Po mos rritu, llap, do gjuhet, do gjuhet, do gjuhet. Nuk ka pill nane që më gjun. Fiksohen trun kok, qaj që do më gjuj mu, kam për t'ja djeg, qa të ketë. Më vdekt motra, qa të ketë kam për t'ja djeg. Do ja djeg për ditë ka i gjë. Po kështu që më le rahat në hallet mia, se nuk më gju kush mu, o kesho. Po ik më shif se s'kam punë as me Noizin, as me asnjë. Respekte për Noizin, lejen hallt vetë, as du t'ja përmen më kurrë emrin atit. Më vdek çuni nëse unë ja përmen më emrin e Noizit në për live, më vdek denaro, qofsha më rëpqimi shqiptar, në qoftë se unë ja përmen më emrin, si për mirë, si për keq. Fare, nga ky moment. A kupton, nuk i jap më kurrë fam, askujt. Jo veç Noizin, po asnjë nuk e përmeni më. Asnjëni, më vdek ta i çun, në qoftë se unë e përmeni më emrin. Po ik, më le rahat. Pse i merr për bazë, ç'a thonë tjerët thotë njëri. Po jo, ora se ka mush tanë Shqipërinë me llafer, ka 20 ditër. Ka 20 ditë ky muhabetër. Merr babalen në telefon, hy babalja live, më thot mu do të gjujnë ty. Kush do më gjuj mua, re? Po më nuk jam fis byt shira shumë të më rravin mu njerëzit nëpër rrugëre. E kam fliq herë fisin tim unë, e kam fliq herë, ja kam ul kokën një herë. Po dy herë s'ka rëp. Dy herë s'ka se ulun fisin tim. Fisi im, o fisi më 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 i respektum në jug. Që i kam fis unë e qa kam unë rëpt e min, i ulen gjujnë. Pidha, pidha sëme. A kupton? I herë e kam fliqun fisin tim, dy herë se fliqi më rëp. Herë dytë kap kallashin, dal aty në terren i qi motrën pidh, i them kalamajve, rrituni ashtu jetim, siç jam rritun jetim, rrituni dhe ju. A në gjën? Edhe unë jetim jam rrit, i lej kalamajt jetim, i lej, po juve s'ju lej. Rej se jam vdek motra, jam depresion, është jam nuk, nuk di ku, ku të shpërthej, rëpte motra. Po më leni rahat. Po më leni rahat se do merrni në qafë. Më leni në hallet mia, shokë, se kam 5 milion halle, kam plakun smur, plakën smur, kam grun shtatzan që po më lind, kam 500 halle rëpte motra me të kujtu hallet e mia që ja rëp më pill, harroj veten. Rëp. Më le rahat se ma 20 veta me buk, më vdekta e motër. Më leni rahat, mos merrni në qafë se për kokë të motrës po hyna në burg nuk do hyj 2 vjet 3 vjet, do hyj të përjetshëm. Të përjetshëm. A kupton, ku shkoj atje thënë ça, të shiva rëp, përjetshëm jebe se s'ma ka dhe nuk pendohem kur të bin burgun, bëhem bythshir legenash. A kupton, kur të me kur të bin burgun nuk bëhem bythshir, bëhem pendito. Ja qi motrën pjell, pendito nuk bëhem. Pendito me hyn burg me u bë pendito, bythshir pendohem, më fal. Qi ja rëp, u ja kam qi mo, jo të përjetshëm po. 500 përjetshëm jepi nuk më ha kari. Ma kupton? 500 përjetshëm jepi, po pendohem unë, pendohem. O, o, aman, më fal, e bëna pa dashje. E po ju qira, ndo të kari e bëna, jepni dënimin aty edhe. Kaq.